Zotri Krasniqi, nuk ka qenë mirë me shëndet atë ditë. Ka pasur nevojë për trajtim mjekësor, kurse në QQK ka qenë një kaos i vërtet gjatë gjithë ditës. Atë ditë, si pasojë vlogut të madh të pacientëve, të qytetarëve, dhe njëti ka kërkuar që të dërgohet, apo që ambulanta e një spitali privat të vi ta marrë për kontroll. Mirë po, një drejt e tillë është mohuar. Në 167 i Kodit të Procedurës Penale përcakton qartë se pas arrestimit, i dyshuari ka të drejtë në konsultim apo në vizitën e mjekut të zgjedhjes së tij, pa marrë parasysh nëse ai mjek është i angazhuar në QQK apo në ndonjë nga institucionet private shëndetësore. Kjo drejtë është mohuar. Çfarë probleme shëndetësore ka pasur ditën kur është arrestuar, nëse jeni informuar? Zotri Krasniqi ka pasur probleme shëndetësore edhe paraprakisht. Mirë po, të cilat janë përkeqësuar atë ditë si pasojë e çfarë probleme si shëndetësore nëse mund të ndani? Tension i lartë, aritmi. Këto dy ai ka pasur, ka qenë gjatë tërkohës edhe para kontrollit ka qenë në terapi, andaj është dashur që të vazhdohet ajo terapi. Gjatë atyre ditëve ka pasur probleme në sigurimin e terapisë së durr si pasojë atyre rrethanave të jashtëzakonshme. Ta është vërtet që zotri Krasniqi ka refuzuar të marrë trajtimin mjekësor në QQK? Jo, kjo duhet të sqarohet edhe për publikun. Zotri Krasniqi ka refuzuar të marrë trajtimin i cili është i ofruar në QQK, ku kanë qenë në sallën ku bën EKG-t, pra trajtimet e EKG-s kanë qenë mbi 30 persona, kurse vetëm te aparatura EKG-s kanë qenë 3 persona duke pritur. Zoti Krasniqi ka konsideruar që situata shëndetësore e tij ka qenë urgjente.